Dje në mesditë po së bashku ne kemi raportuar për një lajm ku fillimisht u tha se kemi dy efektiv të policisë të plagosur. Kishte shumë pak informacione, por deri në orët e pasdites gjithçka u kristalizua. Ndërsa sot sigurisht jemi me detajet rreth ngjarjes me tre të plagosur në Mamurras që siç duket nisi nga kontrolli vetëm për lojërat e fatit të ndaluara në fakt në vendin tonë. Vëllezërit të Fufi më pas i kanë bërë prit dhe kanë dhunuar policët. Ndërkohë, efektivi ka plagosur nga pakujdesia dy kolegët dhe njërin prej tyre. Tashmë ne kemi katër të arrestuar. Pra kjo është historia në pak fjale përmbledhur e ngjarjes cila u raportua dje në mesditë nga gazetarët tanë. Ndërkohë, me gjitha detajet, unë do të jem me Sokol Demon, ai është tek policia e shtetit. Sokol, unë të përshëndes. Po Aida, përshëndetje. Në fakt ka qenë një ngjarje e cila ka qenë një mister, të paktën për sa i përket orëve të pasdites së djeshme, por hetimet që janë kryer paralelisht jo vetëm nga policia e shtetit dhe prokuroria, por njëkohësisht është dashur edhe ndërhyrja e shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave pranë Ministrisë së Brendshme, për shkak të përfshirjes edhe të disa efektivëve të policisë në Mamurras, kanë nxjerrë në dritë pothuajse gjithë dinamikën e ngjarjes të asaj çfarë ka ndodhur. Por gjithçka ka përfunduar me arrestimin e katër personave, në mesin e tyre njëri fakt për tyre është efektivi i policisë David Medani, i cili siç duket ka qenë i pari të paktën që ka qelluar me armë, por historia që ndron pak më ndryshe dhe do ta sqarojmë në sekondat në vazhdim. Nga ana tjetër janë edhe tre persona të tjerë të cilët janë vënë në pranga dhe bëhet fjalë për Gjon Fufin, 40 vjeç, Nikoll Fufin, njëkohësisht i plagosur edhe në këtë ngjarje dhe në spital, ndërkohë është arrestuar edhe një tjetër person, bëhet fjalë për Rudolf Fufin i moshës 31 vjeçare. Pra janë të tre pjesëtarë të familjes Fufi në Mamurras dhe të afërm të ish deputetit Mhill Fufi. Gjithçka ka nisur pas një kontrolli në orët e para, në fakt të paradites në lokalin në pronësi të lek Fufit. Njëri prej familjarëve të personave të përfshirë në ngjarje të mëvonshme, ka qenë një kontroll i policisë për shkak të paligjshmërisë së lojërave të fatit. Dhe Nikoll Fufi në fakt është shoqëruar në mëngjes në komisariat dhe pasi është liruar nga shoqërimi, siç duket nuk është lënë me kaq dhe gjithçka ka eskaluar edhe më vonë. Fillimisht tre persona të cilët janë arrestuar, tre shtetasit e arrestuar kanë shkuar tek efektivët e policisë dhe siç raportohet jo vetëm nga ana e SHÇB-s, por njëkohësisht edhe të burimeve tona policore, e kanë rrahur atë njërin prej efektivëve të policisë, e kanë goditur me sende të forta. Ky fundit, siç edhe SHÇB-ja në mënyrë zyrtare e thekson, në kushtet e vetmbrojtjes kanë nxjerr armën e shërbimit, ka qëlluar në ajër dhe më pas në mënyrë krejt të pavullnetshme ka qëlluar në drejtim të Nikoll Fufit apo Nikoll Vorfi sepse ka dy mbiemra dhe dy efektivëve të tjerë të policisë të cilët në fakt kanë qenë pikërisht me të, kanë qenë të shoqëruar dhe i ka plagosur të dy. Bëhet fjalë për Ilir Zekën dhe Flamur Lejën. Të tre të plagosurit janë shoqëruar përmes forcave policore dhe njëkohësisht të ambulancave në spitalin e traumës për të marrë mjekimin. Paraqitja, në fakt, sipas burimeve tona, duket se gjendja e tyre vjen të jetë jashtë rrezikut për jetën, siç është raportuar edhe që në orët e pasdites së djeshme, pasi plumbat i kanë qelluar në këmbë. Ndërkohë, kemi katër të arrestuar. Sigurisht, pikpyetjet janë, ndoshta deri dhe sa sqarohet, po procedura është, kemi dhe efektivin, apo jo, të policisë. Është e qartë ndërkohë ka dhe pamje në këtë zonë dhe diçka për sa i përket lojërave të fatit. Funksionojnë si ka mundësi kur janë të ndaluara me ligjë? Përsa i përket përfshirjes së efektivit të policisë, pa diskutim që kjo ka kërkuar angazhim më të madh të hetimeve, jo vetëm në dy institucionet kryesore, siç janë policia dhe vetë prokuroria, por njëkohësisht edhe SHÇB-ja. Të paktën Aida, siç duket në raportimet e para, në këto hetime, nëse mund ta quajmë në këto 24 orë të para, duket se të paktën SHÇB-ja raporton se gjithçka ka qenë në kushtet e vetmbrojtjes, që kjo duhet parë në vazhdim fakte dhe në hetimet që pritet të vijojnë edhe në ditët në vijim dhe kur të kompletohet e plot edhe dosja prokurorisë. Por gjithsesi patjetër që do të jetë një ndihmëse madhe edhe një numër i konsiderueshëm ndoshta i kamerave të sigurisë, të cilat kanë qenë në afërsi të vendit ku ka ndodhur ngjarja.
pa diskutim që vetë Shëgjëbaja, por edhe kryesisht prokuroria, sepse në raset kur ka efektiv policiet të përfshirë, vetë policia e shtetit distancohet dhe nuk bëhet pjesë e timeve, do të mbledhin provat e duhura dhe për të vërtetuar nëse efektivi i policisë i cili ka qelluar pra 45-vjeçari David Medani në drejtim të tre personave të tjerë në mënyrë të pavullnetshme apo jo, kjo duhet kuptuar vetëm në varësi të hetimeve të cilat do të vazhdojnë edhe mëtej, pavarësisht se paraprakisht dyshohet se gjithçka ka qenë në kushtet e vetëmbrojtjes, pasi ai fillimisht është goditur nga ana e personazheve të cilët ishin shoqëruar në komisariat paradite dhe ishin kthyer sërish për të marrë në një far formë hak. Ndërkohë, për të rikthyer edhe një herë tek lojërat e fatit, në fakt Aida pavarësisht se prej kohë është tashmë, prej më shumë se 2 viteve është bllokuar çdo gjë për sa i përket lojërave të fatit, gjithsesi në jo pak raste një numër i konsiderueshëm i bizneseve, kryesisht të lokaleve, nuk kanë munguar për të futur në aktivitetin e tyre në mënyrë të jashtëligjshme edhe një numër të konsiderueshëm. Por nuk është kjo hera e parë që në pothuajse në gjithë territorin e vendit, efektivët e policisë së shtetit kanë sekuestruar materiale për të lojrave të fatit në mënyrë të kundraliqme. Dhe kontrolli ditës së djeshme, si çduket në lokalin e Lek Fufit, familjarit të deputetit, ish deputetit Mhill Fufi, kanë pasur informacione të sigurta se bëhet fjalë për pajisje të cilat mbaheshin në lokal. Dhe si çduket për këtë arsye ka shkuar deri në debatin e gjerë që ka përfunduar me një numër prej 3 persona është plagosur dhe me një bilans tashmë prej 4 persona është arrestuar, njëri prej tyre efektiv policie në Mamurras. Si kam përshkruar situatën atje, sigurisht tashmë nuk di nëse gjithçka është e filmuar, duket se ka ende mister për mënyrën se si ka ndodhur ngjarja, si është qelluar kundrejt policisë, si ka mundësi që disa persona kushdo qofshin ata pra dhunojnë efektivët e policisë, njëri prej cilëve tashmë është edhe me pranga në duar që ne të shohim se çfarë do të ndodhë, por sigurisht dhe familja e këtij fundi, pra efektivit, besoj se është ekspozuar, është rrezikuar, nuk di nëse janë marrë masa për sa i përket pra mbrojtjes së familjes së efektivit. Se ka diskutim edhe për atë se çfarë ka ndodhur, pra një efektiv i cili dhunohet, sigurisht do nxjerrë armën, ka qenë në krye të detyrës, sigurisht nuk jemi ne ata që mund ta themi një gjë tillë, por në pritje për të dalë pra në konkluzionet përfundimtare, duhet kuptojmë edhe moralin, duhet kuptojmë edhe respektin, duhet kuptojmë edhe atë se çfarë figura shkemi përballë, deri ku është shteti, deri ku është individi, deri ku është institucioni. Pa dyshim, Aida, në rastin konkret kemi të bëjmë me një konflikt i cili ka qenë i hapur që në orët e para të mëngjesit për shkak të këtij shoqërimi që theksova pak më herët, por siç duket në rastin konkret pjesëtarët e përfshirë në konflikt nuk e kanë kapur dyer, nëse më ta them në këtë formë, shoqërimi në orët e para të paradites për shkak të kontrolleve për lojërat e fatit dhe janë rikthyer me synimin për të marrë hak. Dhe kjo është pak a shumë çudia që individ të ndryshëm apo qytetar të thjesht përgjithsisht të cilët sfidojnë efektivët e forcave të policisë ku në fund fundit po kryenin detyrën e tyre. Dhe kjo patjetër që do të jetë në fokus edhe të hetimeve në vazhdim për të kompletuar të plot të gjithë puzzle-in e konfliktit të fjalë. Patjetër që ndihem kam përshtypjen edhe të rrezikuar edhe familja e vetë efektivit Medani në Mamurras, por të paktën aktualisht në informacionet e mia nuk kanë kërkuar ndonjë urdhër mbrojtje për të bërë të mundur një mbrojtje më të posaçme dhe më speciale nga ana e forcave të policisë, por nëse do të jetë nevojshme në ditët në vijim patjetër mund të kërkohet një gjë e tillë dhe të ketë një ruajtje më të mirë. Por ajo që ju theksuat, pa diskutim është një kampanë alarmi që pothuajse qytetarë të thjeshtë sfidojnë policinë në një farë forme pas një kryerjes së detyrës të këtyre të fundit, ata shkojnë për të marrë hak dhe kjo duhet të jetë patjetër një kampanë e cila duhet të shkundjo pak institucionet e drejtësisë për të kuptuar më tepër jo vetëm lidhje me rastin e fjalë, por edhe me rastet e tjera flagrante kur praktikisht bëhen objekt sulmi vet uniformat blu, të cilat pastaj janë të detyruar që të nxjerrin edhe armën dhe në kushtet e vetëmbrojtjes të qëllojnë në drejtim të personave që edhe në disa raste të ndryshme nuk janë të përfshirë fare në konflikt. Por
paktën në rastin në fjalë, duket se XHB-ja vazhdon të ketë një qëndrim të kushteve të vetëmbrojtjes, pavarësisht se hetimet, kujdiet mund të zjerrin ndonjë rast dhe ndonjë prov tjetër, të paktën referuar edhe ngjarjeve të kaluara, të paktën për ekzekutimin e Klodian Rashës, pavarësisht se personifikohej se efektivi i shqiponjave në Val do Hajdaraj qelloi për kushtet e vetëmbrojtjes. Ditën e sotme aktualisht flasim kemi të bëjmë një tjetër akuzë dhe patjetër që hetimet në rastin e Mamurrasit mund të çojnë në drejtim tjetër, por deri atëherë versioni vazhdon të jetë që efektivi i policisë Medani ka qelluar në kushtet e vetëmbrojtjes. Faleminderit, Sokol, presim të tjera detaje përsa i përket kësaj ngjarje.